shikues të Vision Plus, përshëndetje. Jam do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti ka qenë me alternime brendësirash dhe intervale kthjellime. Shërreqjet e shiut kanë qenë prezente që në orët e para të mëngjesit, përgjatë vijës së bregdetare me intensitet të ulët të karakterit lokal. Gradualisht shërreqjet e shiut janë shtrirë edhe në pjesën tjetër të vendit me intensitet të ulët, ndërsa në veri perëndim dhe në jug perëndim të vendit rreshtet kanë qenë me intensitet mesatar. Era ka frymë me drejtim kryesor nga kuadrati veriut me shpejtësi mesatare 8 metra për sekondë, e cila përgjatë vijës së bregdetare ka fituar shpejtësi deri në 12 metra për sekondë, duke pushuar alsimin adriatike dhe jon të jetë forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat palore nga 5 deri 13 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 6 deri 21 gradë dhe në bregdet nga 9 deri 20 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së shtunë, Shqipëria do të vijojë të jetë ende në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme dhe të lagështa, të cilat si pasoj do të cilën rreshtje shiu me intensitet mesatar deri të lartë në pothuajse të gjithë territorin. Ndërsa temperaturat parashikohen në zonat malore nga 1 deri 9 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 2 deri 17 gradë dhe në bregdet nga 5 deri 16 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit e Ballkanit, për ditën e nesërme ai do të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, moti parashikohet të jetë me kthjellime dhe brendësira, të cilat do të vinë në dendësim. Rreshtet e shiut në orët e pasdites dhe kryesisht në mbrëmje do të jenë në pjesën më të madhe të rajonit. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e kontinentit do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, të cilat do të sjellin më të vranës, si dhe rreshtje shiu me intensitet mesatar. Ndërsa ndryshe do të paraqitet situata në gatishullin iberik edhe në ishujt britanik, ku moti do të jetë kryesisht i kthjellët me brendësira të pakta dhe kalimtare. Tu keni përfunduar, në falënderoj për vëmendjen, dashur të takofshim.